Kulturni šok, Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, sot jena të lujtë FIFA 18 me Sydney të Australis. Uf, Casemiro e up topin. Video në kalon një kumpyt cilën lojtar me blek kur kryet kjo turniri në Australi. Shumica keni thonë me marë Messin, shumica keni thonë me marë Neymarin, edhe Zlatanin, edhe Griezmannin. Ta shta kanë betë 4 lojtar që s'mujna edhe Dybala u konë dokumente shumë aktiv. Ok, pasi edhe pas ka gabu YouTube-ja ma ka këthuj thumbnailin e vjetër që e ku pas para Benzema. Që e ku pëqit videon e pare pas ka qit edhe në videon e dytë automatikisht zara. Edhe ka dol fitoria par, loj barazim, e ka vrejt një mështor. A knena thumbnailin këtë dryshe. Shkumna tash me Ronaldo me kry punën. Sydney Australis është ndeshja e tretë po mdukët. Me Sydney mas te shkojnë ana në ligën tone. Atje mi eliminu pa këta kundështar tjerë. Ok, kush kona lesë qëmë të e pome. Dishka lejtar të realin nuk kokën qef. Ok, topi për ata e. Se kina po kështu ta. Bra. Ronaldo. Hajde bas. Casemiro, shka ki bo. Pse Casemiro të lujt be? Shkun lojtar të realit me fitu lojen. Qëtë tasht kur të nga gullin ka minuta në dhejt. Mirosht. Goni. Vetëm që ose fitora që të turnir mujna me ble njonin për aty me lojtarve. Ta shë cilin ma shesin. Nuk mujna da cilin dojna bashkë me ble, po të cilin. Of, faul mëre. Faul, aja që ashtu. Yellow card të ko. Ok, faul i për lojtarin e realit. Unë e dhash ku me di që ka me buaj. Tora të sul me mur. Ok, pas posht. Ramos, shka e të po mora këtë posht? Navas, partjo. Partjeri, partjo. Paso, partjer. Ok. Casemiro. Kuo krosive. Shtoqi. Nuk pëjdaloj lojtar. Gol! Kushke? Wow, qëvar gol i shok, ej. Luka Modric. Qëvar gol i ej. Qëqy, vetëm e ku prek. Po, bravo. Jemi këthy me Luka Modric. Gol i kupin e Australis. Bravo. Infrakti që po thot kjo. I kishë zonë këta lojtarët infrakti. Ok, Marcelo. Tu të bidru pak lojtarët. Ok. Më një, oh, shka ki bo. Pse? Ronaldo që si gjesti ki bo. Në dhune, i pas të marrë dresat ata natë barë dhe ata të katërt. Edhe plus dita është, se nuk po dalohet. Casemiro Ronaldo. Ronaldo. Posht lypë te. Pa, qëfar shtylle, e! Shtylla fenomenal për lojtar të realit. Po qështu... po pëse se mure mërë e Modric? Lype kënina. Ka dole. Mërë e mërë... Mirë është. Jepja Ronaldo, isha dhe kalion. Mërë e mërë... Kuku shok, qëfar akcione dëmë të Ronaldo të mi hub. Shka bo? Faul pas ka bo kjo, ja? Ok. Mirosh, tika taka. Këthejmë u posht. Toni Kroos! Po, Casemiro shka ki bobe. Edhe që edhe kuj për nërmën zonë cune.
Qfar shot za shot, okej, pa. Po nuk më shkrujtje dy që me abot, a shabi mor vetëm shancat e dy lojave a me vlon një loj një video. Ajde. Ajde. Benzini. Ronaldo. Ronaldo. Push, kaka bo. E, Bele s'po mnijet be? Ajde. Ta ona Ronaldo s'po ljuhet. Vetëm ka ona Ronaldo s'po ljuhet. A mun është posht? Qa është tut? A mun është edhe ti ma posht? Qime ku e ka qu? Bele, ooo, penal! Ooo, penal! Qva penal dhe kone shkaj të fol shuki? E, si dej pës sulbon, e? Ku e të shku, mare? Takin, ku e të shkaj të atako? Bele! Se ne merë, se ne merë me! Luka Modrić mire ki parashiku, po se s'po mune taj lojtori jam e morë. Ajde shta qi! Ajde shta qi! Ajde shta qi! Uff! Oh! Gol! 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 Kush e dha gol? Qfar gol i shok interesant te? Pa vam! Vazhdu me këqyr! Vazhdime! Ajde! Qfar gol i shok? Qy? Merë topi këtu? Kap! Se ka prek topin! Se ka prek Benzema topin! Se ka prek! Jo vetëm krytja ka prek! Boj mor kryt se ta ku vro kryt! Të kush gjet gol i bashdu me këqyr? Benzemas. E, benzin dhe... Shok! Starting 2-0. U kryjmë o këtu puna si dhej të kryjt. Këta të shpija kanë me shku. Shemi nga pjesën e dytë. Jemi këthy me pjesën e dytë. Topi të... Të kush është? Pak me stila. Cak, cak! Cak, cak, cak! Pas poshtë. Carvajal është lojtori mbrojtjes. Që po këthej që është. Ajde, bale. Bale shka ki bo. Bale. Mire ki parashiku, po s'ki da bujt gol me lan. Ajde, shpejt posht. Shpejt posht, be. Mere, Ronaldo. Bro. Ndeshja mirë. Ndeshja fenomenal për lojtarët të Realit të Madridit. Mirë është jashtë, topit e na. Ajde. Se le me ta mor be. Shkaj të bo, o, lojtar të mi. Kaj të sulm me të pëdu me ju po. Ajde. Bale. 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 Benzema shkaki ju po ki mu shiti. O. Ajde, kanë. Përshkojnë akejt. Përshkojnë akejt. All attack, ultra attack. Këtë sulë përshkojnë lojtar të Realit. Pi që tash i treneri për i thot. Këtë sulë përshkojnë. U, dikush. Dikush për thot që shtut. Jo, jo, ka dole, ka dole. O, Marcelo up topin para gollit, ej. Ajde. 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 Benzema! Ki mujtë edhe pak ma poshtë Benzema, bete Ronaldo. Qa e tjetë të e bojtë ftyrën ke. Qy shok, qy? O, korneri. U mujtën këta të ndru lojtar. Ajde. Ajde lune dikon ta qës. Ki, ku është? Me ndru. Korn me shti. Isko. Të kush kjo me hi?
Lojtarët matë freskët. Isko është sulmus, cëmë. A i t'les për e qa si qiskon, hec. Po këthejmë loj. Hajde. Casemiro. Aja goti. Hajde zabrajme. Bro, Casemiro. Shko pak. Puf! A pet korner. Nuk është normal, kjo partijeri shko të mbroj, te. Ka dole. Pas posht. Modric! E qiti jasht. Okej. Që vesh ka e të bo po jepja lojtarit ton. Aaaa. Ku e të shkupe. Ma e be atë pjesën më sëmë nërmëzo. Ma e. Që shka e të bo. Uuuu, lojtarit. Shka ka lojtar të realdi, tej. Ta shta, pëjver një nati që e ku qit iskon. Këtë, ka se mirën. Hajde posht. Këtë posht. Bale, mera ja topin se baj shpetje si jaj. E, Bobo. Që shka e më të bo, që shka e më të bo lojtar të Sidnejt, hajde. Ko? Balance attacking. Mere këtu. Ajde. Cak, cak. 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 Cak, cak. Pas këtina. Modric këtina. Modric. Qështut? Karvahal. Modric. Modric. Shka e të po Modric? Goal kick, hadë. Një gol e ka Benzema. Hajde. Bale. Iii, së një amura. Penal, penal! Së një amura topin shok, sa pa lidhe e. Po të vjerë me kopë tash. A besoni. Ajde, kështut. Ajde, këtu. Bobe! Po, apet po amare. Pikonve po amare në topin. Qëkjo po më vjerë me kopë. Ajde, si dej. Ajde. Spune shkur me valon gol. Ajde. Bale. Modric, ka e tu bomore zemra jeme? E ka qoha e! Mo be, Modric be! Kushke bale, shka e të mbo bale! Ronaldo tash s'po njët! Ajde shuki! Ajde! Shka e të mbo mëre? Tash kena ma ungrë gollë shok, që? Që që shkena ma ungrë gollë? Tika taka atakan me nash t'i gollën, që? Që, a thash? Jo! Që shka të mbojë? Para... Para gollit, u lollë bale. Që me...
Nareja! Ajde. Ajde balje. Ajde balje. Češ toči, počeš podprat. Pa smujte paka sva šuma. Aaaaaa, Sean sad ničim prčin. Šta je to bomo ne? Carvajal. Čuč vaš šanca po bihupi, ne, nuk je normal kta. Hajde. Hajde. Bravo. Šok, čitu čitska prvo dojlo i torta je rolit fitur. Ma je mene čuga prči. Bosa roli bebo like, share, comment, subscribe, pa pun. Ekeri, šimina.